Rikthehem përsëri në studio shikues të nderuar, ashtu siç u paralajmërova edhe në fillim këtij edicioni për të diskutuar seancën e sotme të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Këtu me ne në studio kemi analistët tan Avni Zogjani, përshëndetje zoti Zogjani. Mirëserdha, gjithashtu edhe Zekiria Shabani, përshëndetje zoti Shabani. Përshëndetje. Mirëserdha. Atar, dim pra që edhe këtë seancë plenare të kuvendit është të thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës, duke parë që zgjati me të vërtit shumë, gjitha këtu edhe pozite dhe opozite, gjitha deklaratat e të dy palve, si e pat këtë raportim diri të tanëshëm, por edhe të sotëm të kurtit? Them drejten, kam prit që seancë atjet e mbyllën ashtu si që para lajmru javën e kalune, për shkak të ndjeshmërisë diskutimit që thuaj që do të ishte. Po mirë që u bo i hapun, po nuk është se mësum diçka të re prej asaj shka u tha prej raportimit të Zotit Kurti, për shkak se janë temat të diskutuara, ajo që ke interesant dhe që ke e re, që Kurti për herë të parë publikisht e shpalosi, nëse mund të quaj, kërcënimin e asaj pasjes ndërkombëtare emisarve të shteteve të BE-s, që tha se në një farforme, plani franco-gjerman ose plani BE-s, që tash është bazë dialogut Kosovë-Serbi për normalizim të marrëdhënieve, ka qenë merë ose leje. Pra kjo ishte ajo më e reja që u pranu publikisht për Zotit Kurti, jo diçka tjetër. Po është mirë që sot patëm një diskutim kogja të detajun, patëm një diskutim të detajun në raport me deputetet, për shkak se deputetet të opozitës vazhdimisht kanë kërkuar sqarime nga Zoti Kurti, të cilat janë dhënë kohë pas kohë, janë dhënë në opinion, por jo në foltorën e kuvendit. Që letë të kuptohet se në fund të fundit edhe Kurti i nën trysnin ose nën presionin e këtyre emisarve ndërkombëtar, po shkon drejt pranimit të një plani që nuk është se me dëshirë do të bënd të ndojherë. Që për këtë ndryshe i bjen se Kurti po ndron qëndrimet në raport me dialogun e po ndron qëndrimet në raport me ata që ka premtu para ardhjes në pushtet. A mendoni njësoj, zotri Zogjani, që Kurti po ndryshon, apo mendoni që po ndryshon gjithë kjo marveshje të theme, apo që është ja e dialogot me Serbinë? Shiko, se vorët për mendimin tim, gjithë kjo është proces edhe shumë e vështirë me vlerësu, por ajo që bile sot në diskutimet, debatim, Kurti ju tha atyre që pretendonin që nga prioriteti 4 dialogun e kanë zirë të parin, tha ju nuk e dini se që ka bëjën gjatë ditës, në thonë, nështë një ditë në dy javë të merën me dialog, po më nej mediat e kapin vetëm atë teme dhe nxjerrin edhe pastaj tema tjera. Rëndom, për shembull sot, ose dje, ka pasur një iniciativë shumë të rëndësishme për Trepçen, por nuk e sheh nëpër media. Kurkun se ju po më thoni që nuk është çështje më kryesore edhe në radhë të para asociacioni. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, por siç po pretendohet që është kryesorja dhe ndoshta e vetmja, ja, nuk është. Trepça është këtu në diskutim, veç kur është kputa i kabloja, do thotë që e aty jo, lifti që i nxjerr. Jo, lojmi edhe ata që është mush me ujë horizonti i 10. Pra, këta ministri Artone Rizvanoli ka këtu në diskutim, Trepça nuk ka bërë interesant. Jo, jo, Trepça është në diskutim edhe ka pas vazhdimisht komunikata për shtypë që s'janë mbulu fare, edhe veprime që s'janë mbulu fare. Shqy që nuk jemi këtu për Trepçen, veç e mora si shembul. Që Kurti mu më morë me Trepçen vazhdimisht, veç e mora si shembul, dhe me thonë që nuk ka vëmendje për qështje të tjera të natyrave tjera. Për shembull, nëse do bash me shkumatut Jezeka, për herë të parë Telekomi del 100.000 euro plus. Edhe bo drejtor ai fonds se që ja tema të cilat nuk shifen, nuk preken. Në rregull, por se sa i përket dialogut, sa i përket edhe dialogut edhe asociacionit edhe gjitha këtyre çështjeve të cilat me të vërtetë kanë marrë një rëndësi shumë të madhe këto ditët e fundit e javët e muajit. A mendoni që ka pasur transparencë të mjaftueshme, sepse sot edhe Kurti tha që i është kërkuar konfidencialitet sa i përket të dialogut me Serbinë, në anën tjetër gjithmonë është kërkuar transparencë. Shiko, tani, në këto proceset negociatore, negocimit, është krejtësisht normale që gjatë rrugës
të mahen konfident qështjet, dokumentat të caktume. Edhe, kjo nuk është që pëndodh vetëm kësa i radhe, gjithmonë ka ndodh, por, për hirë të por, një dokument konfidencial është ftuar opozita për ta por. Më thonë, edhe kanë qenë në takim, kanë por dokumentin, është që tërgjohë sa kanë arrit me kop prej ati dokumentin, me kuptu, por me pa e kanë pa. Në anën tjetër, po. Pretendimi që është ngritë zakonisht ka pas të bëjë më shumë me mungesën e raportimit, i cili mase mund të thuhet që s'ka pasur mjaftueshëm raportim në Parlamentin e Kosovës. Por, me gjatë, ka pas raportim, nuk është se s'ka pas. Nërkohë që kemi pasur ne për para që vetëm kërna binin, si me thonë, këmishën e prejre dhe thëshin vishë. Se kjo është për ty. Së ditë fare... Këtëm përmendoni që kjo qeveri ka bërë punë më të mirë saj për këtë raportimit edhe transparentës se qeveri tjera. Ashtë të qarë përdoni të zani? Kam bindjen që po, sepse këtu janë siluar marveshje pa u diskutuar. Në me thonë marveshje janë nënshkruun për Oksel, pas taj ka nërë pa u diskutu fare. Shamu kjo marveshje për asociacionin nuk është diskutu para praktisht. Vetëm kur është arritur atje, edhe është folur gjithmonë për një kornis të përgjeshme të raporteve Kosovë-Sërbi, ju kanë gjitur e emri i til, kornis për përmisim mardhanjes, normalizim të mardhanjes, ndërkohë që ka qenë vetë marveshje për asociacionin, për shambull në 2013. Emri nuk është marveshje për asociacionin, është paketa, diçka e til, paketa për normalizim mardhanjes. Edhe në fund, normalizimi mardhanjeve është autonomia për Serbet në veri. Me thonë, gjithmonë ka pasur një tendencë madje ju vetëm për të ruitur konfidencialitetin ose për të mos e arritur parametrat e transparencës, po ka pas tendenca për mashtrim. Kemi njerëz që i kanë prirë të i procesit, që sot kanë dole dhe kanë thonë, kjo marveshje është fantastik, kjo është zgjidhje e mirë, është ma e mira për Kosovën, mas një kohë, kanë dalë, kanë thonë, kjo është kancerin. Një të marveshje që i kanë nëshru, kanë thonë, është kancer për Kosovë. Ashtë një marveshje dhe të sot? Jo, s'ka lidhje me atë. Sot kanë ndryshuar kjo marveshje? Nuk ka lidhje. Kanë ndryshuar në tërsi platforma qasja në këti, në dialogut kanë ndryshuar. Pse kanë ndryshuar? Ndërko që prej 2011 së paku, po edhe ma herët, dorën zemër, Kosova ka bërë kompromise duke premtuar se do të vijë një dit një njuhje nga Serbia, edhe vazhdimisht ka bërë kompromise në emër të pranimit, e kjo s'ka ndodhë kur, tashti kemi një qeveri që e ka një qasje tjetër. Nuk mund të jepim asë gjo, pa e pa, se qëfar po fitujmë. Nuk ka kuptima, Kosova me morë lofet mira, e Serbia me morë marveshjet mira. Kjo nuk mundet me hecë kështu më. E qartë, po ju, Zotë Shabani, qëfar me ndoni saj përket saj qështje, kure përmendit edhe Zotë Zogjani njojën reciproke, a do të mund të ndodhë, sepse edhe Mimli Krasniqi sot tha se në interes, pra është për një vetëm njoja reciproke në pas të këti dialogu me Serbinë. A me ndoni që një gjë e tilë mund të ndodhë? Po besoj, nuk është vesh në interes të Mimli Krasniqit, po është në interes të vendit, qytetarve të Kosovës, njoja reciproke është aja që është domosdoshmja. Nuk besoj, madje vazhdejt besoj në ata që Albin Kurti nuk nënshru një dokument që nuk e ka njohjen brenda ati dokumenti, përshak se kështu e ka thonë vetë. Albin Kurti ka deklaru që nuk ka marveshje qoftë dhe për normalizim të mardhënjeve me Serbinë, në të cire nuk është njohja. Për qëfar njohje mund të kemi fjallën, se mund të ketë Kurti fjallën, de facto apo de jure? Ne flasim për një njohje de facto dhe de jure, përshkak se e til ka qenë deklarata e Kurtit. Ma herë, do të ka thonë që nuk pranoj asë një dokument, madje nuk shkoj asë në diskutim, në bisedime me Serbin, pa plëcimin e disa kushteve, që o të pagjeturit që kanë qenë në një prej kushteve tjera, e ne vazhdojmë të kemi vizita, të në vizita jo negociatat të Besnik Bislimit, kërë negociatorit në Bruxelles, pa një marveshje të pagjeturit, edhe kemi takim
të zotit Kurti me Vuçiqin pa marrveshje për të paqetur. Pra, kur po flasim për këtë ndryshimin, që unë e vlerësoj ndryshim për të mirë të zotit Kurti, të qëndrimeve, jo të qëndrimeve në raport me Serbinë, por të qëndrimeve në raport me ndërkombëtarët për dialogun, për shkak se dialogu ka qenë dhe duhet të jetë prioritet i Kosovës. Pra, kur po flasim për ndryshimin e zotit Kurti, kam përshtypjen që keq kuptohet prej atyre që kanë besuar që zoti Kurti nuk do të shkojë në dialog. Pra, kjo është keq kuptimi. Jo prej neve që kemë thonë që Kurti duhet të shkojë në dialog, edhe duhet të negociojë, të mbrojë qëndrimet e Kosovës, jo të zotit Kurti në raport me Serbinë, por qëndrimet e Kosovës që mos në shkruaj asnjë dokument që nuk ka njohjen brenda. Edhe ky është ai ndryshimi. Pra, na po flasim dhe po presim një njohje prej Serbisë, në të përfshirë në këtë planin franco-gjerman, që fatkeqësisht nuk është. Po, të bazu në atë çka u tha sot në kuvend, që është një bazë e mirë për arritjen e njohjes dhe ka bazë për diskutim, po presim që të diskutimi i arshëm, takimi i arshëm mes Kurtit dhe Vuçiqit, të jetë për njohjen. Pra, nuk do të flasim për asociacionin, për shkak se është një marrëveshje që mund të zbatohet si e tillë ose të zhbëhet. Po pres që zoti Kurti në takimin e arshëm të flasë me Vuçiqin për njohjen. Po kjo është. Po, zoti. Një gjë është e sigurt. Nuk përmend ose më mirë ta rifrazoj këtë, se s'është nuk di, siguria pastaj në çfarë shkolle mund të flasim, por bindjen të ime e kam, që nuk do të ketë raste të tilla siç ka pasur përpara, që shkon lideri në shrum diçka që atje, edhe ja bjen vetë si obligim Kosovës. Jam i sigurt që do të bëj përpjekjen maksimale që para kryeministri Kurti për atë sa e kuptoj, për atë sa e njoh, para se të ndërmarr një hap të tillë, të kaloj në për organin më të rëndësishëm të vendit që është parlamenti. Më thonë, kjo nuk besoj që do të ketë pranim të tillë. Pranimet të tillë. Ne kemi pas grupe të caktuar dhe të deleguar prej kuvendit të Kosovës, madje prej gjitha partive politike që kanë shku. Do nuk është ku kanë shku? Që kanë shku në Bruksel, kanë negociuar me të Kosovës. Ka qenë edhe jashtë. Jo, jo, kanë shku vizita kështu turistike. Jo, edhe në përfaqësim kanë pas edhe grupe të tjera. Jo, në negociata asnjëherë parlamenti nuk ka shku. Kanë shku në shetije kështu me bë fotografia me ashtonë me ato, po. Apo ju për negociata. Ata kanë qenë, a di pse, sepse është konflikt i madh që e patën shkaktu këta. Edhe këta ka 2017-a, pastaj e patën qenë çështje në gjykatë kushtetuese, e cila tha parlamenti është me kontrollu procesin e ju me bord procesin. E kupton, është konflikt shumë i madh, sepse nëse parlamenti futet në një proces të negocimit të tillë, atëherë kush është mbi te? Kush ka me kontrollu parlamentin? Parlamenti është organi më i lartë. Kështu që unë mendoj që normal, edhe në mënyrë me një farë morali politik do duhet të ndodhte kështu, që se cila marveshje, se cilja pike rëndësishme në procesin e negocimeve të kthehej në parlament, të diskutojnë në parlament, edhe parlamentit ja jepte, si me thonë, vizën kryeministrit për bërë një kemë të një forma e duhur. Unë mendoj që kjo është forma. E qartë, të dalim pra të asociacioni, sepse sot Kurti tha që edhe ky projekt nuk vazhdon tutje pa i marrë parasysh 6 pikat, pra propozime që i ka bërë Kurti. A mendoni që një gjë e tillë mund të ndodhë? Edhe në këtë rast, çfarë mendoni pra duke ndërlidhur me atë se çfarë thatë se duhet të diskutohet në parlament? Në dialog janë ose dialog, po e quajmë gabimisht, mendoj unë se këtu është një situatë tipike negociata. Ku ka një ndërmjetësus që ka atë diplomacin e fluturimeve, që shkën, takën, munduhet me negociu dokumente e tjera. Në negociata, po themi, ka dy palë dhe ka një, ose dy, ose tre ndërmjetësus, varsisht, ka një grup ndërmjetësusit. Edhe asnjëherë nuk varet krejt për një palë. A do të pranohen kushtet që qeveria e Kosovës i ka vu për të hapur diskutimin për asociacionin, nuk e di askush. Ne dim që ka shprehur një lloj rezerve Bashkia Evropiane, përkatësisht zyra për politikë të jashtme, në lidhje me dy kushte. Dhe sot e kësaj dite nuk e kemi këtë transparencën që po flasin mediat, pse flasin për transparencën e Bashkisë Evropiane, flasin për dy kushte të pranueshme, edhe askush nuk e ka pyetur Santosin
Cilat janë këto dy kushtet pa pranueshme? E ka thonë Besnik Bislimi. Do të ka thonë që zbatimi marrëshjes për asociacionin, do të pas njohjes edhe kompetencat jo ekzekutive. Për qëndrimet e BE-s. Dy kushtet, do thotë Besnik Bislimi ka thonë që BE-ja na ka i ka pranuar gjitha kushtet tjera prej gjashtëve vetëm dy. Njohja, zbatimi i asociacionit. Nuk i ka thonë se smunet Besniku me i thonë që kushtet e BE-s. Refuzimet e BE-s. Është përfaqësuesi i Kosovës të në dialog. Ai unë jam i sigurt që i di, por nuk besoj që Besniku i ka thonë. Nuk besoj që Besniku i ka thonë kushtet të cilat janë refuzuar. Besniku ka thonë duhet BE-ja duhet i thotë atë. A do të bëhet për mesin të kthimit të asociacionit? Zoti Shabani, çfarë mendoni ju? A do të pranohet një gjetje nga ana fundit? Po çse shkojnë? Po, sepse faktikisht vazhdua duke u kapur në transparencën e BE-s. Po vazhdojnë të asociacioni, a do të pranohen këto propozimet e kutit edhe a do të vazhdoj tutje kjo asociacion? Kjo ishte pyetja juj edhe kjo ishte përgjigja ime për këtë pjesë, kurse është bërë e qartë tashmë, edhe në dokument që tashmë ekziston si i tillë, që është shmangur asociacioni i tillë çfarë njohim ne. Është shmangur. Asociacion që merr kompetenca të qeverisë qendrore, asociacion një etnik, do të thonë kjo si më thon si zgjidhje ose si mos zgjidhje, se kjo është më shumë mos zgjidhje se sa zgjidhje, është shmangur. Do të ketë një fillim të punës për një asociacion i cili besoj mas kushteve natyrisht në rast se pranohen këto 6 kushte i cili pastaj mund të jetë proces që zgjat deri në 15 muaj ndoshta po si më thon një proces i cili në cili do të shtërohen të gjitha mundësitë të bazuara në kartat ndërkombëtare e sidomos në dokumentat relevante evropian për drejtat e minoriteteve. Më thonë, kjo, si thush, është korniza brenda cilave flitet sot, nuk kemi ma muhabete për vetë qeverise rajonale, ose teritoriale, nuk kemi të tila muhabete, këtu janë shmong, ose spaku në këtë fazë janë shmong, ne nuk e dim që atë do të ndodhi në negociata kur të ule në trez, në këtë fazë janë shmong. E qartë, zë Shabani, shabë ndoni ju saj për këtë asociacionit edhe kësaj shmange që po thire të zoti Zogjani? Unë vazhdoj të besoj në ta që nuk ka garancë më të madhe për të drejtat e komuniteteve jo shumis, pakicave në Kosovë, nëse mund të qujtë të tila, se ploni atisarit, pakoj atisarit. Në basë cilit, mbi cilit, mas ne e kemi edhe kushtetutën e Republikës Kosovës. Pra, nëse kërkuat një asociacion, unë mënoj që asociacion vështë saj minimizën, ingushtën këtë të drejtat e vetë komunitetit sërb, për shak se atisari ju ka dhonë që shumë të drejta, do të krasu me si cilin do vend tjetër, nështë ta mund të jem kampion në Evropë për respektimin edhe garantimin e të drejtave të komunitetit e shumicë. Pra, çfarë do formulimi tjetër, do thotë i grupon do njerëz, do thotë me një trup tjetër çfarë do qoftë ajo, po që nuk i gëzojnë këto, do thotë i minimizon të drejta të komuniteteve, tu i pas të garantuara. Pra, kërkesa që shtonë shpesherë dhe nuk po vjen prej sërbëve lokal, për shkak se ka nevoj për një asociacion, po vjen prej një pale me cilën ne po diskutojmë për sërbët lokal, që është gabimi i madh që është bo në procesin e vazhdueshëm të dialogut. Si pak mas 2010-es. Në vazhdimësi. Si pak mas prej vendimit të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë. Për shkak se për sërbët lokal... Prej ato e këtej, do të duhet të flitej për marrëdhëniet Kosovë-Sërbi. Jo për rregullim të mbrendshëm të Kosovë, sepse Kosova nga GND-ja e ka kalu provimin si shtet. Aty do të ne jemi shtetë, edhe kemë pranu mi respektu dhe mi garantu të drejtat e komunitetit jo shumicë, edhe tash kërkesa për asociacion vjen prej Sërbisë, jo prej sërbëve lokal. Tash, nëse vjen prej Sërbisë, na me Sërbinë duhet të diskutojmë në nivel shtete, jo në nivel politikave lokale. Me kushtetut, me ligjin për qeverisje lokale, me kartën e të drejtave për të drejtën evropiane për drejtat e njeriut, do të garantohen të drejtat e komuniteteve jo shumicë. Pra, nuk ka garancë më të madhe për ta. Po tash jemi në një situatë tjetër ku do e mës, do e ta formojmë asociacionin, për shkak se e kemi në shkru.
Ato është një marrëveshje ndërkombëtare. Asociacioni në fakt ka qenë edhe në pakonat të sesorit. Po, e kem... Po tani, a do të përfundojmë, ose më mirë të themi, kur do ta kemi një marrëveshje finale me Serbinë që të përfundojnë gjitha këto, faktikisht ky dialog, gjitha këto vizita nga emisarët ndërkombëtar? Shumë shkurt të lidhur me asociacionin veç këtë. Lidhur me kushtet e kurtit për asociacionin. Pra ne jemi me një situatë ku do të formojmë diçka që ka emrin Asociacioni i Komunave me Shumicë Sërbe, që nuk duhet përjashtohet se i tillë për shkak të marrëveshjes paraprake, edhe kurti vjen me disa kushte, të cilat kur i shajmë shikim të parë, duken leta, do të realizueshme, edhe palë të tjera të përfshinë, thotë, ok, se populacionet kanë çdo 6 kushte shumë lehtë. Nëse kushti është zbatimi i marrëveshjes pas njohjes, i vjen që ne për asociacionin do të flasim edhe pas marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Ajo. Nëse e shohim si të tillë. Jo, shakse... jo, më pas doli der më herët, kishëm folë edhe një 50 vjet të tjera. Jo, nda për asociacionin do të flasim edhe pas asaj për shkak se ne do kryeministra që kanë qenë më herët. Jo, nëse na si të tillë një gjysë shekull. Që i bën se ne nuk do të kemi asociacion. Jo, Zeko. Jo, nuk do të kemi asociacion. Do me këtë çështje të kur nuk ka asociacion. Kjo, jo, prit tash ti, nuk e di ma ka asociacion. Po jo, se kushti është zbatimi i marrëveshjes. Ajo që është sigurt është që ka një kornizë për që do të rregulloj marrëdhëniet në fushën ndërkombëtare mes Kosovës dhe Serbisë për herë të parë. Ësakt, për herë të parë. Po flitet për marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Gjithmonë është fol për interesat të Serbisë në Kosovë. Edhe mbi këtë bazë kurti e vjen në kusht, thotë, nuk ka zbatim të marrëveshjes për asociacionin pa njohje. Është ka hyrë loja, ka hyrë loja katin e dytë. Është lujt kotin e parë dhe tash ti tash kotin e tretë apo do të ndaloj edhe këtë një kotë gjatë. Me shpresë që do të hyj edhe në një katmanal. Kur mund ta shohim këtë? Edhe un qore tash ti më thon për korrat e korrikut, nuk më thon. Sigurisht, po duke vlerësuar situatën, duke i parë gjitha këto. Është një proces i zëshëm. Ka gjosa të mëdha që të përfundoj brenda vitit. Por e dini si ne kemi të bëjmë me Serbinë. Sa të ja dihet që është një shtetë, përkatësisht një leadership, për cilin nuk ka parashikushmëri, nuk ka nasa ta brenda parashikushmëri. Sepse kush do që mësën demokracinë, e teorinë e demokracisë e din mirë që karakteristika kryesore e një shteti autoritar është mungesa e parashikushmërisë. Dhe me thonë lider që sënë e diqë ka ka me bonisër. E që është mirë po në këtë rast, tani, a mendoni që ka presion edhe mbi Serbinë nga ana e ndërkombëtarve? Po, natyrisht që ka. Dorën zemër, kove të fundit është kryu spako për recepcion, që presjoni ka qenë një anshëm, i ushtruar kryesisht nga i palës kosovare, përkatësisht nga i kryeministrit Kurti, se Kurti është duke përfaqësuar Kosovë në këtë proces. Ka qenë percepcioni t'il, por unë mendoj që edhe paka shumë, më të thonë drejtën, sidomos një pjesë e fjalimit të Kurtit në kuvendish kështë qenë mirë me rikujtu këtu në base. Dhëtë ta kemi parasysh që negociatorët kanë një pozicion që ju kërkën taktizim. Nga pozita e vetë, roli që kanë marë përsipër, ju kërkën taktizim. Amerikani nuk përfaqëson shtetin Amerikanë të mësë dëshmërish në negociata, po përfaqëson si me thonë një objektiv që ka për qëllim zgjidhjen e një, ta hajta quajmë konflikti, e një marrëdhënie të pa zgjidhur. Edhe në këtë sens, ne nuk mund të flasim për negociator përvecë se si person i cili përfaqëson taktika, sepse nuk mundet ndryshe me u arrit një zgjidhje përvecë me taktizime. Në negociata ka taktizime. Në shumë shpesh është spekuluar se ne po është ashpërsobja me Ameriken e tjera, ka posë momente kër unë kam perceptu thjeshtë si taktizime. Edhe nga anë akurët? Edhe natyrisht. A me ndoni që në atë ku, pra, kur po e thoni që ishte gjithçka taktike nga ana e Kurtit, a me ndoni që i rrezikoni marrëdhëniet me SBA-t? Jo, taktizimet janë legjitime në proces, por në këtë proces para zgjidhjes janë të rëndësishme parimet. Edhe paka shumë parimi në
së cilin proces kur ti bën një negocim të interesave, gjithmonë du të nisësh edhe du të, si të ushtë të insistosh në ato që është e drejtë. Në thonë, të drejtat të una janë këtu. Pastaj, negociatat prandaj janë të tila. Futesh në trijez dhe ti mbron të drejtat tua. Nuk mbron të drejtat ose mendimet e negociatorit. Asnjëherë në botë nuk kam pa negociata që kompromisi bëhet pa ulë në trijez halo. Kështu kërkohej në Kosovë. Bëjë ti kompromis që shtu kanë dullë në fakt. Jënë mësu keq, jënë mësu për 10 vjetë. Bëne kompromisin halo pa shku në Bruxelles. Kur shkojnë në Bruxelles, veç kime në nëshkru. Nuk ka kuptim kjo. E qartë. Gjithashtu duhet të potencuar edhe atë se çfarë tha shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Ilia sot në kuvent që duke mundur lidhur këtu me zotin Zogjani dhe ajo tha se bara e këtij dialogu duhet ju bjellë qeverive paraprake. Në këtë rast, duke parë gjithë këtë situatë, qeveria e tanëshme ka një barë shumë më të madhe në duar apo është e njëjta punë siç ka qenë edhe për qeveritë paraprake? Qeveritë paraprake për gabimet që i kanë bënë në dialog, për gabimet që i kanë bërë në qeverisje në përgjithësi, sot janë opozit. Dhe ata kanë marrë në dëshkimin e meritun prej popullit, s'po ku kështu kanë vlerësu qytetarët, edhe qytetarët ja kanë besu zotit Kurti me qeveris me vendin edhe ja kanë ngarku këtë barën e dialogut ati. Edhe për këta presim qytetarë prej zotit Kurti të ofroj zgjidhje. Edhe është momenti më ideal, do të ky vit është momenti më ideal kur Kosova e ka krejt fokusin e sidomos të vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, edhe Shteteve të Bashkuara, të cilë emisarët e cilëve përfaqësojnë shtetet, jo domosdot këtë misionin e objektivit të marrëveshjes. Pra, nuk pajtohem këtu me Avnin në atë pikën ku thotë që emisarët ose këta ndërmjetësuesit duhet të shohen vetëm si përfaqësues të kësaj arritjes së një marrëveshje. Përndryshe, do thotë zoti Kurti, sot nuk kish pas asnjë arsye me thonë që marrëveshja ka qenë ose plani franko-gjerman, plani BE-s tash, do thotë ka qenë në një farfurë me ofër asaj që merr ose leje, se sanksionet, kushtimisht, mi thamë sanksionet, ndëshkimet, e mundshme do të ishin të randa në aspektin diplomatik edhe imazhin e Kosovës. Pra, një ndërmjetësues, ose një i deleguar në një vendi, nuk e ka fuqinë më të kushtzu për një diçka tjetër, ose më të ndëshku, nëse nuk e ka shtetin e tij mbrapa. E shteti i tij në këtë rast është Shëbaja, për Shollen, ose Skobarin, ose pra tjetërin është Gjermania, ose Franca. Veç, unë jam të thonë kështë. Kur e merë dikush një punë, një përshkrim pune, ka me të bo diqka, ka me ndërtu një ndërtes. E lip rrugën matë sigurët edhe matë letë për me bo ata, për me arritë ata. Të punë e kanë negociaturë. Me gjithë, njërën matë shpejt, mundësisht, po edhe matë letë, pa kostot më dhe, si do mësë për ta arritur një objektiv. Në këtë kuptim, negociatorët binë propozimet të cilat ju do mësë dëshmërisht janë në favor të poleve. E qartë, mirë për tani, zotë i Zogjani, sepse do të pasur kujdes. Është e qartë ajo se qartë, përthoni saj përket negociatorve. Për fund, a mendoni që një plan pra Franco-Gjerman, i bazuar ashtu si shtadhe Kurti në marveshët e dy Gjermanive, do të implementohet pra? Sepse të gjuam pasaj edhe Ramush Haradina, i cili faktikisht edhe në bështeti Kurti në saj përket këti plan i Franco-Gjerman. Po, unë jam e sigur që këj plan në vetë vete do të ngërthej edhe një farë orari, bashkë me veprimet të cilat do të ndërmerren për të siguruar që do të jetë implementueshëm. Jam i sigur që do të bëhet diçka e tillë, për ndryshe s'ja vlen. Ne kemi provu dhe ma herët, kemi në shumë marveshje me Serbinë, nuk ja ka vlejt, në vullnetin e mirë nuk kryet kjo punë. E qartë, zotë Shabane? Përmëroj që garancët janë shumë të mdha kësa herë, e thash edhe i herë që nuk ka ose s'ka pas në shta momentum ma të mirë për Kosovën që ta mri një marveshje për normalizim të mardhënjeve, po kushti që tjetë njohja. Nëse humbim këtë rast, kur po flasim për këtë rast, po kemi parasysh zhvillimet geopolitike dhe geostrategike, se Kosova nuk është gjithkohën në vëmendit shteteve të mdha, dhe në rast të ndryshimeve
për mirë ose për keq në geopolitik, Kosova e humb hapin dhe vështirë që në 10 vjetët arshme të akthejet edhe një momentum tjetër për një marveshje me Serbin. Prandaj menej që garancat janë të mëdha, fakti që Shtetet e Bashkuarat Amerikës garantojnë që nuk ka Republika Serbska, ne du të kërkojmë që si e tilë të të mbetet si garancë, për shkak se Shtetet e Bashkuara nuk mendoj që mund të bëjë gabimin e një që e kanë bërë me Bosnën. E qartë. Atëherë Zoti Shabani, faleminderit që ishe sot pjesë e direktit. Zoti Zeviani, faleminderit dhe juve për kohën. E shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë magazin informative të direktit. Ne së bashku do të shihemi përsëri nesër në po të njëjtën kohë. Nga un flaka Vitaku, natën e mirë e paqit. Shëndet.